Respekt nga Gjysh Ujku. Këtë video du ta shpërndani kudo dhe jepni sa më shumë like. Sa njerëz nga ju ka mush ujë me gamor, me kovë, si në kohët përpara? Prandaj po e bëj këtë video të kujtojmë kohët e arta. Ato që kanë mush ujë flas. I du të gjithë me komente, jo mashtrus. Kush ka mush ujë dikur kështu me kovë edhe me fener. Se sot ka çdo lloj gjë, e, e kupton, i ka mbulu njerëzit luksi, kanë harru traditën e vjetër. Nuk harrohet traditë e vjetër, sado lek të kesh, avion, makinë, pallat, nëndetëse me pas. Çdo lloj gjoje, traditë e vjetër është nostalgji. Për ato njerëz që kanë ta bon, e kupton, jo për brek çamit që jo është rrit mendja, dikur s'kan pas bukë me hongër, kurse sot kujtojnë se kanë kap qiellin me dorë. Njeriu nuk duhet të harrojë nga ka ardhë. Ai është njeri. Për gjithë ju që s'e njihni kjo gamori i gjyshit, Xheku e ka emrin. Ky do jetë gamori më i famshëm. Më vlerë ka ky se sa ka Edi Rama, Ilir Meta e Sali Berisha. Ata janë kokërr hajdutësh. Ata janë njerëz pa besë. Hajdutën, grek, serb, ç'ë nuk janë? Vetëm njerëz nuk janë. Më vlerë ka ky gamori i gjyshit që ba ujë se sa këto politikanë të sotëm. O njerëz, mos harroni nga keni ardhë. Keni bo dy lek Zoti e shtoftë, po mos i shisni men fukarajt hallexhiut, se Zoti mi dorë të hull, mi dorë të pret. Po u fundose, nuk del mo nga gremina. Kurse di se kanë Tranallik, kanë bo dy lek, kujtojnë se kanë kap qiellin me dorë. Nuk o gjithçka leku, jo, o njerëz. Njerëzilliku, burrnia edhe respekti. Pastaj vjen leku. Puno, do bësh dy lek. Do hash bukë me familjen. A e shef ku rri gjysh ujku? Njeri popullor, jo... Jo si këto vipat që e quajnë veten vipa, kupton se këta janë bregrisëm, ç'lidhje kanë me vipin do. Vipa edhe aktorët e vjetër që kanë 30 vjet që luajnë skenë, nuk nuk i thonë vetes vip. Kurse këto që janë sot në demokraci e quajnë veten vip, bregrismit, që i bijnë breg të rrugës ku ecën rrugës. Sa më njeri popullor të jesh, aq më vlerë ke. Prandaj mos harroni nga keni ardhur. E mër Xhek, që menimi keni? A kom drejt? I shpjegom njerëzit me këtë video bë? Njerëzit kanë harru nga ka, ku kanë ardhë. Dikur me gamorin kanë bajt miell, ujë, dru. Ky gamor që shifni këtu në video ka majt çdo familje shqiptare me bukë. Kurse sot demokraci i keni harru mër brek çamën. Se keni bo dy lek edhe kujtoni Se kush jeni? I njeri që shet men e pordh, ai është legen rrugësh, i pabesë. Kush i shet men fukarajt e hallexhiut, është legen, e kupton, nuk ka vlerë për njeri. Ja pra, edhe gamori i ujtit u mush për sot, i rujt Zoti gjithë ato miq e shokë e patriotë që më dunë, më respektojnë e më vlerësojnë. Ju rujt Zoti ju dhe familjet. Kurse për njerëzit tjerë që më shajnë, ju pafsha ishalla po urës. Vufshi si çini me çin. Ju shkardhata që nuk më leni në hallet mia. Se ju përfitoni. Se më shani nëpërmjet telefonit, e kupton. Se kështu ballë për ballë, e di unë se që ju bëj juve. Nese, ju rujt Zoti, njerëz mirë, e myll këtu këtë video, respekt për njerëzit popullorë që jetojnë me tradite të bënë shqiptarin. Hes falë Zotit. Hesen.